Алло. Ура. Эй, Хайдар. Ура. Пьют нашу, имор ты германис, а бы кутан. О. Кишапос, че не зет, имор, шла, блин. Че Лизбоа, ведь так, блин, шу. Мошкал? В Лизбоа, мы так, блин. Ты погодишь, бан, мама, мать, куда ты держат? Эй, пьют на куптану, ты му, а? Кон чех му чин бэф, а блин. А чьи ешь ты? А чьи ешь ты? А? А чьи ешь ты? А чьи уна? По кют на еку, там надо мут, я. Кю пун, один, ну кик ша хапу, ну кик ша лен двоу, вы? Кшим халю мира, шум, кют на. А зэм. Эй, а я буду овцы, я шхаев, а кушко я ел, а я нормально, а я ап нормально, а шхаев, я. Чё, брати, когда мы сунгут, он ком чех не чин, бэ. Та шиф, ты какой педер, та шиф, шат педер, шиф, паскет фольнен. Кют на, мусо тлыш пик войс, ну ки не вой, мас андейна, ки мем дуаж зэти мой. Kime po dhe vesa mirë ka me hecë, dëshnija? Jesë dhe e më qëjët i më të rejët, zëtë i në unë ndë qëjët. Ty më që ako ke i fëjtë më së shuaj mërë, e? U që dhe e të dhe, ti e ka të e bota? E, t'lutë na më së shuaj mërë, kështu palivje. Hajdar, t'lutë na, da asë zemë dhe ne. Apo dalim, ajo? U që ta qëli fëshat të dhe, këti ku ka bëllash, ma ku ka të dhe. Ma më së falash të t'lutë na, unë da asë zemë. Ti ma asë zemë mua? Po. Dhe ti hëngë shumë të në të në bëtës. Tangë shë mamin. Qysh? Tangë shë mamin. Mamin? Po mamin e kom dhek në ma pesë, ma i djetë. Ani tangë shë aty? Ma më shëti ma hëngë shkajnë, ma hëngë shë. Ma pëderë, se më shëti unë kem bëllash kusht ka thonë, ku të ka thonë këtë njëmër ma hëngë të kajnë, një qifë shatë atë pishë këtë njëmës, pa i pëderë, unë e bëllash shëmë, atë pëderë shëmë. Unë e du ty më rejdar. Qysh? Unë du ty. E, a ka mund që i lovim shenë që telefon? Po, ane, apo... A më rëvesh, e leti më dëllë mund që unë e pederë nuk jëmë. Ti nuk je pederë, vishë e pyrë. Pyrë? A qimë, a qimë që të korëza në pej? Qysh? Në pej që të korëza, atë. Në pej? Në minuta, a e në pej, vishash. Ju pejon që një pederë, a kajtë? Unë nuk jëmë i pej, si mi përstinës, po jëmë të ndajtë, ashtë të një shoqë e jam E që ashtu e më dojë kalu, një dhe djetë i kom përshim, për kësë më belqenë, thash me ty, më kalu një djetë marë. E të marë bëllash, shu telefonë në mësë, e arro këtë një më pesë, më petë derë. Po t'i këve bëllash, ku më këgjetë mund të qifësha, ta qifësha vorën, ku desh më pesë, më të qanë, më të qanë me pesë. E ti bisin ma qanë, me atë qanë të kamon këtë një mëtërë. Ma pisi posër. Hajdar. Ma t'lutna, më shkënë është të kajdar. Hajdar. Shlegojnë, për qanë, shlegojnë. Shlegojnë ma bulash. Hajdar, në mojët karë. Shlegojnë, në mojët karë, e kom gjusin e zi, edhe këtu në kajt karë dhe kom votin. Adin sa bukure. E ki votin? Po, në karë, kom votin. Ku? Edhe në mojët lutit. Edhe vëth dhe që në në kohë, ha? Po, e në mojët lutë dhe këmë gjithë. No dhe në gungë, edhe në bjetë bëth, no ati bëth, në pasifë shra bëth, no bëth, no më të ushen bëth, no. Më së folë për bëth, më qukari, e? Qysh? Më së folë për bëth, më qukari. E, se dhej, o ta qifë shra ftyrë në pedermë, dhe e bëth, më ta qia ftyrë. Ne, më së ma qikari në që? O ti ma qifë shne, unë më së ma që A që vetë rika këmë bërë mua? Këmë hakari për gru më këtë këmë dy? Mungë kia? Po, ta ha zemë, ta ha bëthën. E të ma bulesh. Ta ha bëthën, hendat. Ma të këllë pëderë për rrëve. E të ma, e, ka mundë si mi mshelë që telefon, edhe mo të li u të më harro këtë një mërë. Që dhe pëderë në një një një, unë këmë një i pëderë, po qësh? A për dalim së dhe një, sa? E të ma shkojmë Ma të vëqenë. Qa po lipshë me ta qijatë në unë, pëllë? Neonë, ti ma qi neonë në mua? Po ke pëllë njeri, burë. Ku të vjenë kësi shansë? U të ta shifësha pjeve në shansë. E ta shifësha jetën ma qenë. Ma ti këkën motë ma zhugënë. Mërshë marë se po ta qijatë pjeve shansë.